Si do ta përshkruani ju gjendjen apo situatën e vatrës mbas kuvendit të 19 janarit? Unë mendoj që në 40 vjeçarën e fundit të vatrës, vatra është në stazat, në zhvillimin më të madhë që ndoshta ndonjëherë ka pas që nga koha kur unë përshkrua, do tërë pra 40-50 viteve, sepse për herë të parë, vatra është organizuar në mënyrë demokratike me një numër shumë të madh njerëzve të interesuar që kanë pas vullnet dhe durim të jenë pjesë dhe të përfaqësojnë interesin e tyre prej nga që vinë, do thonë Shqipëria, Kosova, Medvegja, Bunajonovci, Maqedonia, Malizi dhe vise tjera. Do të thotë është unë mendoj që është hera e parë në këto 30 vjeçari në fundit që vatra shën një perspektivë shumë mirë dhe shumë stabile. Tash viti 2020 është viti zgjedhjeve në Amerikë. Vatra, ku dhe si do pozicionohet për interesat e shqiptarëve në këtë vit zgjedhjesh në Amerikë? Siç e dini edhe ti, vatra dhe shqiptarët amerikanë gjithmonë ka qenë njerëz cilët e kanë admiru dhe i kanë respektu vlerat e kombit amerikan. Demokracinë amerikane dhe gjithmonë ka qenë mirënjohës dhe mendoj që do mbesin mirënjohës për Amerikën dhe mikpritjen dhe oportunitetin që neve e kemë gjetur në Shtetet Bashkuara. Do të thënë, ëndra e jone që është ka qenë e pa realizueshme ndoshta në kohat e mëhershme është bërë realitet. Shumica shqiptarëve amerikanëve në Amerikë janë njerëz cilët kanë një perspektivë të mrekullueshme si në aspektin familjar, ashtu profesional dhe material. Do të thotë, mujtë them lirisht, që shqiptarët janë njërë e model i prosperimit dhe ndërtimit të Amerikës. Po vatra, çka duhet kërkojnë këtë vit që është vitë zgjedhjeve në Amerikë për shqiptarët? Unë personalisht mendoj që vatra duhet vazhdoj dhe të respektoj regullat e lojes në zgjedhje. Neve kemi edhe njerëz që simpatizojnë në dy partit ekzistuese, ato janë demokratike dhe republikane. Unë mendoj, personalisht mendoj, jo si kryetari i vatrës, por mënyrë personale mendoj që shumica e shqiptarëve anojnë dhe preferojnë të suportojnë ideologjinë dhe filozofinë e partisë republikane. Unë besoj që Prezidenti Trump është një ndër personalitetet më të respektuara që mundet dhe do të ndihmon të në proceset e mëdhaja shqiptare që tani e tutje të të vazhdojnë dhe tjene. Këtu po flasë është integrimi Shqipërisë në Evropë dhe vazhdimi bisedimeve mes Kosovës dhe Shqipërisë dhe rezultimi i tyre aty ku dojmë ne, njohje reciproke e Serbisë dhe Kosovës. Tash për antarë të rinj që janë afruar në vatër, edhe të rinj në vatër, edhe të rinj në mosh. Çka duhet presin ata tash që jeni ju kryetari i vatrës? Unë e kam fillu me sinceritetin më të madh, me një shprehje time personale që kam thënë, vatra shekullit 21. Vatra shekullit 21 do të thotë, substanca e vatrës do të rezulton dhe do të mbetet ashtu si ka qenë, sepse është për shumë lavdata. Do të thotë, elita 30, 40, 50 vjeçare që ende qëndron janë gjallë dhe ne jemi të lumtur që janë ende pjesë e vatrës dhe ne do i përqafojmë dhe i mbajmë, do i respektojmë dhe do të vazhdojmë rrugën e tyre. Por vatra e ka vetëm një mënyrë për përshpërim, e është involvimi i trejave dhe trive shqiptarë në vatër. Kjo është njëra e vetme që vatra me qëndru, me vazhdu dhe 100 apo 200 apo sa më shumë vite tjera, dhe vatra tjep rezultate, përpos vetëm të mbaj emrin gjallë, që unë nuk jem interesuar të vete, unë mendoj që vatra duhet tjep rezultate dhe veta cilat i ka në dispozicion dhe si mundësi shteti Amerikan na i lejon t'i bëjmë. Prandaj, involimimi i gjeneratave të reja do t'a hap një rrugë, një portë, cilë nuk e kemi pasur tash 50 vite, dhe do të rezulton me të mira për të mira në përgjithë për shqiptarë amerikanëve dhe shqiptarë ku dojtë që jetojnë në Amerikë dhe Kanadë, por për them, në tërë botë, posaçërisht në shtetet e origjinës, në Kosovë, Shqipëri,
Maqedoni, Malzi, Bujanovs, Medveç, dhe vendet tjera. Tash një pyetje në anglisht. What is your message to the young or people who are interested, young generation that want to join Vatra? Why should they join Vatra? Simple. Because if they go back and they reflect, there was a light at the end of the tunnel long time ago that probably we have spoken and tried to convince them that we will have a future. Our freedom is coming. Democracy is possible in Albania. Kosovo will become independent and we will achieve our freedom. It was not very easy a road and path, but we did it with our dedication, love, and respect, and believing what we want and what we should fight for it. We did it. Our kids were part of it because they saw us investing our time, investing our energy and anything we had towards this honorable achievement that we had. So as we go, we need to make our infrastructure attractive enough so they like, they believe, and they love to be part of this. And my perception on this is that there is no other way but involving our generation, young generation, our kids, our daughters, our sons, our sisters, and all of us collectively, we should move ahead and achieve what must be achieved. And that is integration in the U.S., and always looking after our rights in our country that we came, which is Albania, Kosovo, and other part of the Balkans. Become part of Vatra if you want to make a difference. You want to help your people. Look, there's many organizations, many professional organizations in U.S. that, you know, we cannot bring them directly to Vatra. But if we want them to look into Vatra, how Vatra survived for 108 years. And what made Vatra survive for 108 years is because they believe in a substance that was part of their nationality, their freedom, and their achievements. And if we do that, they'll do a lot better than we did. Bazuar.